Me 18 nëntor 2023 është futur për fundimish në fuqi, pjesa e par e ligjit të ri për ardhin e fuqisë së kualifikuar pëntore të ligjit me emrin Fah Krefte Ein Wanderungs Gëzets. Ndërsa pjesa e 2 dhe e 3 të ligjit do të futen në fuqi në mars dhe në qërshor të vitit 2024. Sot do t'ju njoftoj me pjesët më të rëndësishme që futen në fuqi nga kjo dit e ato janë pjesët e ligjit që lehtësojnë punësimet me kartën blu, që lehtësojnë bashkimin familjar për personat me kartën blu, tha pra për personat me kualifikime, mundësohet ndërimi i vendeve të punës për punëtore të kualifikuar, lejohet ardhja në Gjermani e ekspertëve të kibernetikës dhe informatikës, pra dhe edhe nëse nuk e kanë diplomen profesionale, por janë vetëm me përvoj tre vjeqare në këtë profesion, e këj liqë lehtëson edhe ardhjen në Gjermani të shoferëve profesionistë. Karta blu në të ardhmen në Gjermani mund të marrin të gjithë personat që kanë një diplom akademike apo universitare, të cilët sigurojnë një rogë prej 39.682 euro e 80 cent bruto në vitë. Më parë, roga është dashur të jetë shumë e lartë. Karta blu jepet për një kohë zgjatje deri në 4 vjetë, me mundësi zgjatje nëse plëcuar në kushtë. Personat që jetojnë jashtë bashkimit të Europian duhet të marrin një viz natyrisht për ardhjën në Gjermani në ambasadën Gjermane në vendin ku jetojnë, pra ata që ka nevoj, nërsa kartën blu mund të kërkojnë pas ardhjes në Gjermani në zyren për të huajt. Kartën blu mund të kërkojnë edhe personat që tani më jetojnë në Gjermani dhe i plotsojnë kushtet e para para me liqë pra kanë edhe diploma akademike, si kur edhe personat që jetojnë në vendet të tjera të bashkimit e Europian. Me e e ri, zgjerohet dukshëm edhe lista e profesionave të personave që mund të marrin kartën blu e listën e plot mund të gjeni në këtë kanal që po shikoni, në videon që kam bërë ekstra vetëm për këtë qështje me datën 12 nëntor 2023. Por, po them, se kartën blu mund të marrin të gjithë personat me profesione të shkencave natyrore, pastaj të gjithë mjekët dhe ekspertët e mjekësisë, dentistët dhe ekspertët e fushave pra të ndryshme, inxhinierët, drejtuesit e shumë profesioneve, menaxherët, ekspertët e teknologjisë, ndërtimit, komunikimit, kujdesit për të moshuar po ashtu mirëqenjes sociale, ekspertët e shërbimeve në shkolla dhe në kopshte e tjerë e tjerë. Më në fjalë, në listën e re janë përfshirë vërtet shumë e shumë profesione akademike për të cilat Gjermania natyrisht ka nevoj. Por, listën e plot mund të gjeni në vidon, si që thash, të datës 12 nëntor, apo dhe mund të gjeni edhe në internet nëse jeni të interesuar të shikoni të gjitha. Më rëndësi është pra që të keni dokumentet për kace dhe një ro prej të pakten 39.682 euro e 80 cent bruto në vetë. Për këta persona me kartën blu do të ketë lehtësime edhe sa i përket bashkimeve familjare, sepse bashkimet familjare më nuk do të kushtëzohen as me hapsiren e caktuar të banesës, që normalisht është 12 metra katror për person e nuk do të kërkohet as dëshmia për parat e mjaftueshme për eksistencë, ndërkohë që siç e dini për punëtorët e kualifikuar nuk kërkohet as testi i gjuhës anje. Punëtorët me diploma akademike dhe profesionale prej sot pra do të mund të punojnë edhe punë të tjera që do të thotë se më nuk janë të obliguar të punojnë vetëm në profesionin për të cilin kanë marrë vizë apo profesionin i cili ju shkruan në diplom, por mund të ushtrojnë edhe ndonjë një punë tjetër adekuate. Ekspertët e informatikës më në fund do të mund të ullëtojnë pra edhe pa diploma për kace, Por, në qoftë se kanë tre vjetë përvoj në këtë profesion, kjo do t'ju mjaftoj pra që të vi në Gjermani dhe të gjej një punë. E me ligjën e ri, që futët në fuqime datën 18 në torë 2023, lehtësohet edhe punësimi i shoferve profesionistë. Shoferë profesionistë janë të gjitha ta që meren me transportimin e malrave dhe të personave dhe të cilët kanë kategoritë C1, C1, E, C, CE, E, D, Një, D, Një, E, D dhe D, E Prej ditës sësot me këta persona nuk do të kenë më nevojë të kenë një leje të lëshuar Apo nostrifikuar nga vendet e bashkimit e Europian Apo të bashkësis ekonomike Europianës Si qështuat, por mund të punojnë me lejet që kanë marë në vendindjet e tyre Për shoferet profesionistëm nuk kërkohet as pëlqimi i domozdoshëm i agjensisë për punë si që ka qenë dhe rritën e për shoferët profesionist, hiqet edhe obligimi i njohje së domozdoshme të gjuhës së Gjermane, që dere ka qenë e domozdoshme dhe si duket edhe ka qenë një prej problemeve serioze për, të, për këta personë. Ndërsa, sa i përket të ashtu e të rritë kodin 95, me ligjin e ri shkruan. Për shoferët profesionist nga vendet e treta më nuk do të kërkohë dëshmia nëse ata kanë kualifikimet themelore apo kualifikimet e kryera me procedurë të përshpejtuar që normalisht i bje se këta shofer më nuk kanë nevoj që pa tjetër të kënë të ashtuquaturin kodi 95 për të filluar ndonjë punë në Gjermani. Por, për të qenë tërsishtë sigur të miqë të dashur, për këtë mund të informohemi edhe në ambasadën Gjermane në vendin pra ku jetoni. Këto janë pra pjesët e ligjit që janë futur në fuqi me 18 nëntor 2023 pra sot, ndërsa në mars dhe në qershor të vitit 2024 do të futen në fuqi edhe pjesët e tjera të ligjit që kanë të bëjnë me lehtësimet për njohjen e diplomave, me mundësinë e bashkimit familial me prindër dhe me vjehër, me lehtësimet për student, dhe personat që bajnë do një përgaditje profesionale me futjen e kartës së shansave, apo, së që thuhat, edhe kartën e mundësive, si dhe me dëfyshimin e numri të vizave për punëtorët pa kualifikime që në Gjermani vinë pra si pas regulores për Balkanin përëndimor e tjirë e tjirë kapra vërtit shumë lehtësime me të cilat naturisht që do t'ju njëftoj me kohë. Prej marsit, njokja e diplomave do të mund të bëhet edhe pas ardhes në Gjermani. Pra, nuk do të jetë me kusht që kjo njokje të bëhet para se të vini në Gjermani, por këtë mund të bëni kur të vini këtu e gjeni një vend punë dhe paralelisht e bëni njokje në diplomave. Me kartën e shansëve, do të lehtësohet ardhe e fuqis punëtore për kërkim të ndonjë vend i punë, në qoftë se personi i mblidhë 6 pikë nga katalogu i kartuar, ku piket jepen për diploma dhe kualifikime, për përvojën e punës, për moshën, pastaj për njohën e gjuhës Gjermane e Angleze, si dhe për qëndrimin e më pashëm në Gjermani, pra ka disa faktorë dhe kategori që jepen pikë. Bashkimi me prindër dhe vjeher do të lejohet nga marsi për personat që marrin vizë si punëtori kualifikuar. Ndërsa, numri i vizave për punëtorët pa kualifikime do të dëfishohet nga qërëshorin nga 25.000, sa janë tani aktualisht në 50.000. Regulloria vlenë për të gjitha vendet e Balkanit për endimorë dhe do të vazhdohet për një afat të pakufizuar. Do të ketë edhe lehtësime dhe regulat të tjera, por me këto regula deta eshtë natyrisht që do t'ju njoftoj në javët dhe muajt e ashëm, sepse, si se që thash, këto pjesë të ligjit do të fute në fuqi në mars dhe në qërshor të vitit 2024 e dere atër kemi edhe cako. E ju, nëse me gjatë e keni ndonjë një pyetje, naturisht dhe me siguri që mund të ashkruan e këtu pra në video dhe mos harroni e naturisht të abonohoni në kanalet e mija dhe të shpërndani e këtu video, sepse besoj shumë që janë me interes për shumë personat të cilët janë të interesuar për këtë liqë. E unë ju falendrej shumë që jeni me mua dhe miro së shpeti me informacionet të tjera.